Zyrtarisht konfirmojnë 51 persona që kanë humbur jetën si pasojë e tërmetit të fuqishëm që goditi vendin tonë. Por kush ishin fatkeqët e këtij tërmeti? Familja Lala ishte më e prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Ato ishin Sabahete Lala, 79 vjeç, Ilir Lala, 52 vjeç i paralizuar prej vitesh, Marieta Lala, 31 vjeç, nëna e 6 fëmijëve. Griselda Lala, 19 vjeç, motra e Rame Lalës, Amelia Lala, 9 vjeç, Emilio Lala, 6 vjeç, Dionis dhe Dionisa Lala, binjakët 2 vjeçar të familjes. Vetëm Ram Lala, 17 vjeçari i familjes, shpëtoi nga rënojat duke u dërguar për kurim jashtë vendit. Carat e Thumanës ishte familja tjetër fatkeqe nga tërmeti 26 nëntorit. Ata ishin Fatmira Cara, 53 vjeç, Hasan Cara, 18 vjeç, Anti Cara, 72 vjeç, Almir Cara, 29 vjeç, Stela Zgërveçi, 21 vjeç e fejuara, Almir Cars nga Korça dhe Erisa Cara, 28 vjeç. Të mbjetuarit ishin Lindita Cara dhe Albert Cara, 54 vjeçari kryefamiliar i cili u dërgua për kurim jashtë vendit. Nuk mund t'i mbash lotët teksa sheh fotot e një familje të tërë jo varur në një kornizë, por në shtyllën e njoftimeve të vdekurve. Ata janë pjesëtarët e familjes Reçi: Eduard Reçi, 54 vjeç, Dolora Reçi, 49 vjeç, Kristi Reçi, 25 vjeç dhe Klaus Reçi, 21 vjeç. Një prej viktimave të tërmetit të 26 nëntorit ishte edhe Klement Çupi, i cili kishte 2 ditë që kishte ardhur në atë nga Anglia. Bashkë me të ndëruan jetë edhe Hajreddin Çupi, babai 66 vjeçar, dhe Lutfie Çupi e ëma, ndërsa i vëllai Nikolini mundi të shpëtoi. Nën kolonel Bajram Hajdarmataj, 54 vjeç, ishte një tjetër viktimë tërmetit të 26 nëntorit. Ai humbi jetën në kavalishencën e Ministrisë së Brendshme në Durrës. Vëllezrit nga Kosova Isaha Bazi, 29 vjeç, dhe Shemsedina Bazi, 32 vjeç, të cilët lanë pas 2 fëmijë dhe kishin ardhur në Shqipëri për të punuar si mekanik. Nën e bie, Siela Karanxha, 8 vjeç, humbi jetën nën rënoja në krahët e ëmës Dianës. E Viola Broshka, 28 vjeç, ishte balerina e re e cila humbi jetën tek Hotel Miramare në Durrës. Sajmir Greku, 31 vjeç, qëndroi për orë të tëra nën rënoja, komunikoi vazhdimisht me ekipin e shpëtimit. Këta të fundit ja dolën ta nxjerrin gjallë, por për shkak të plagëve të shumta nuk ja doli të mbjetonte. Pëllum Greku, 57 vjeç, dhe Çelikoj Greku, prindrit e të riut, humbën jetën gjithashtu. Hajri Evata, 65 vjeç, vdiq duke mbrojtur nipin e saj. Por nipi tjetër i saj, Roledi Vata, 7 vjeç, nuk mundi të mbjetoj. Viktima mbetën edhe Drita Çakoni, 15 vjeç, dhe Jati Kastriot Çakoni, 58 vjeç. Fatmirësisht nga kjo tragjedi shpëtoi gruaja e Kastriotit së bashku me djalin. Në Kurbin, Kristian Premçi, 26 vjeç, ishte i dëmtuari nga tërmeti, por që humbi jetën si pasojë e aksidentit të rrugës për në spital. Ersid Hoxholli, 32 vjeç, i vdekur i tjetër i cili u hodh nga lartësia për shkak të panikut nga tërmeti në Mamurras. Të tjerë viktimat të tërmetit të 26 nëntorit ishin Aderina Kadili nga Thumana, Sadik Qato nga Durrësi, 85 vjeç, Rozeta Meçja, 59 vjeç nga Durrësi, Sotiraq Misha, 49 vjeç nga Durrësi, Nafie Rexhepi nga Lagja 4 në Durrës, Flatar Zenela, 64 vjeç nga Durrësi, Xhulieta Gjana, 60 vjeç nga Durrësi, Bukurie Leka, 80 vjeç nga Thumana, Fatmira Çuka, 44 vjeç, dhe Sardi Çuka, 19 vjeç, ishin dhe këto viktima: Selvie Lala, 77 vjeçe, Ariela Lala, 4 vjeç, Bukurie Leka, Diestela Steneci dhe Jessica Biçuku, 20 vjeçarja, e cila ndërroi jetë këtë të shtunë në spital.